Përshëndetje gjithëve, më së vini në edicionin e orës 13 këtu në Report Televizion, do ndalemi fillimisht të titujt, më pas do kalojmë edhe të lajmet. Një intervistë gjatë me gazetarin e Kafe Marinis, kryeministri Edi Rama u pyet për një sër çështje të rëndësishme me fokus të çështje Beleri. Ai tha se nuk do të merret vendim për përsëritje zgjedhjesh në Himar, pa përfunduar procesin në ngarkim të Fredi Belerit në burg për blerje votash. Në intervistë kreu qeverisë shqiptare, Edi Rama ka folur edhe për çështjen e detit ndërmjet të Shqipërisë dhe Greqisë, duke thënë se presidenti duhet të japë autorizim për një grup të ri negociator që të arrijë kompromis me Greqinë. Drejtuesi i një autoboti u arrestua ndërsa pronari i subjektit privat u shpall në kërkim pas tentativës për të ndotur ujërat e borshit. Policia mbriti pranë vendit ku do të hidheshin ujërat e zeza para se kjo të ndodhte dhe sekuestroi autobotin. Lindita Bina i për 22 vjetësh punon qilima në Tezgja, por nuk e ka ndërmend të heqë dorë deri sa të ketë shëndet. Për Report Televizion, ajo thot se punimet ja preferojnë shumë të huajt, ndërsa merë deri në 700 euro një qilim apo si gjade. Greqia vion beten me zjarët në Via, Evros dhe Aleksandropoli dhe zonat e tjera, por ndërsa pjesa me madhe vendit për shkumbohet, një stuhi në Trikala është pushtuar nga i tornado që ka shkaktuar dhe ka prekur tre fshatra. Inxhinieri që kreu ndërhyrjet e fundit në avionin e shefit të Wagner para rrëzimit të shmarë në pyetje në Rusi dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Nga ana tjetër, ish kryeministri britanik Boris Johnson beson se Putin mund të ketë urdhëruar vrasjen e Prigozhin. Rubrika në librari në Report Televizion sjell tre tituj të rinj duke nisur me studimin e Prenushit për këngët e vallet shkodrane. Një tjetër libër 12 mentalitete vjen si një guid për një jetë më cilësore, ndërsa i treti ka të bëjë me një botim për fëmijë.